Sot me kë mendon se do të jemi në linjë? Për shembull, unë them që sot do ishte kënaqësit mirëprisni Moza Demirin. Edhe mua më ka marr mallin në fakt dhe ke gjetur, kështu që do t'i themi mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes Moza. Mirëmëngjes Moza. Mirëmëngjes dhe mirë se ju gjej në emisionin tuaj. Mirë se na vjen. Më lejoni që nëpërmjet lidhjes telefonike unë të bëj sot një urim për gjithë besimtarët musliman Bektashi. Gëzuar festën e Sultanit Nevruzit, të kenë shëndet, paqe dhe begati kudo që janë. Shumë faleminderit. Faleminderit nga ju. Filloj me parashikimin e popit. Kaluam një ditë të ngarkuar pa qëndrueshmërie të kushteve të motit. Kjo për pasoj të masave erore të paqëndrueshme me origjinë perëndimore, që u pozicionua pikërisht në rajonin tonë dhe potuaj se qelli dje ishte gri, me rishjeshiu të vazhdushme, por intensiteti tyre ishte i dobët, më i theksuar pra lokalisht me sata në formë shtrëngate, në Bregdet, kërësisht në Bregdetin e Vlorës, ku regjistrua dhe sasia më e madhe rishjeve të shiut përkatësisht 18 mm dhe në Durrës 14 mm. Ndërsa në kryeqytet, ran 7 mm shi. Edhe nata pati rreshje shiu pa qëndrueshmëri, por gjithsesi preku vetëm zonat malore veri lindore të vendit. Ndërsa mëngjesi i ditës sotme ka prezente vranësira të karakterit të çrregullt, ndërsa në pjesën veriore dhe pjesërisht qendrore pothuajse ka filluar kthjellimi, ne pretendojmë të kemi vranësira deri në mesditë mbasi ruhet qarkullimi ciklonar. Por gjithsesi jemi në një formacion barik të ri sot, është pikërisht anticikloni Azoreve që ka krijuar një shtrirje të gjerë nga perëndimi drejt lindjes së kontinentit, që do të na favorizojë gjithë këtë ditë deri në fundjavë, pretendoj unë, kushte moti të qëndrueshme dhe me një rritje të temperaturave në vlerat maksimale. Dhe rritja e temperaturave do të reflektojë që në mesditën e sotme, ku dje më e larta u regjistrua 17 gradë Celsius në qytetin e Durrësit dhe ne sot pretendojmë të kemi një rritje të ndjeshme prej 4-5 gradësh dhe të kapim vlerën 21 dhe 22 gradë Celsius. Dhe mendojmë nga dita në ditë, deri ditën e diel, ne të kemi rritje të vogla të vlerave të temperaturave, si në minimale, ashtu edhe maksimale. Por për temperaturat e mëngjesit të ditës sotme, rreshjet e shiut sollën edhe një rënje, dhe në mesditën e djeshme, dhe këto rënje nuk ishin pak, ishin në 5 gradë Celsius, mbasi ne kemi qenë në 22 gradë Celsius në zonat e ulta, dhe dje u regjistrua temperatura më e lartë 17 gradë Celsius. Gjithsesi, do të jemi në kushte motit të qëndrueshme deri në fundjavë, dhe këtë pikërisht do të na i favorizoj anticikloni, vlerat e larta të presionit atmosferik, të cilat do të pozicionohen në vendin tonë. Këtë gjë nuk do ta themi për javën që vjen, duke nisur që ditën e parë të hënë, data 27 mars, ne pretendojmë përsëri të jemi në kushte moti të paqëndrueshme. Është një front që vjen disi i thyer në rajonin tonë, por origjinën e ka shumë larg, kryesisht nga Europa veriore dhe veri lindore e vendit që do të na sjelli, pra përsëri rreshje shiu, shtrëngata, mbase në veri të vendit do të kemi edhe rreshje bore dhe pjesërisht tuhi. Dhe njëkohësisht do të sjellë edhe një rënje të temperaturave në vlerat maksimale. Ky ishte informacioni mbi motin. Miru dëgjofshim nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Të falenderojmë shumë shumë Moza për gjitha detajet që ke ndarë. Ne të urojmë ditë të mbarë në vazhdim. Moza, faleminderit shumë dhe na lejo të komplimentojmë që na e bën parashikimin e motit shumë herë më të bukur sa herë kemi mundësi të komunikojmë së bashku. Faleminderit. Gjithë mirë. Faleminderit për fjalët e bukura.